Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi së bashku me intervistën e radhës këtu në ekranin e servisit publik. Sërish do të flasim për pandeminë, për fat të keq, mirë po tani për përhapjen e virusit korona në për kopshtet e vendit ton. Një muaj gjysmë pas hapjes qerdheve, rezulton të kemi deri në këto momente që gjerojmë këtë intervistë, ditën e njëjtë, të kemi rreth 55 të infektuar, të punësuar të infektuar, 18 fëmijë dhe rreth 300 të tjerë në vetë izolim që ndoshta në ditët në vazhdim do të rrisin bilancin e të infektuarve në kopshtet e vendit tonë. Për gjendjen momentale, menaxhimin e mëtejshëm të kopshteve, si dhe për ata se edhe për sa kohë do të mund të zgjatë kjo puna e kopshteve në një periudhë kur kemi për çdo ditë rritjen e numrit të infektuarve në vendin tonë, bashkëbisedojmë me drejtoreshën e kopshtit Findani në Shkup, Gzime Bakiu. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën në Tavo Modiu. Faleminderit. Zonja Bakiu, fillimisht si vijon të jetë situata e pandemisë ose përhapjen e virusit korona në këtë qerdhë që ju drejtoni? Si pas kapacitetit, do me thonë, të kopshtit Findani, situata është e qetë, është stabile, normal kemi edhe raste pozitive, prej të punësuarve, kemi një raste pozitive dhe nga një fëmijët. Sa raste deri tani të infektuarve janë paraqitur në këtë qerdhe, si është situata momentale? Situata momentale, dhe me thënë, kemi 4 të punësuara me rezultat pozitiv, një fëmi për fatë keq me rast me rezultat pozitiv dhe 4 janë vetë izolim. Këtë javë, sa persona për shembull janë me dyshime të themi nga të punësuarit ose që janë në shtëpi edhe presin ndoshta për të bërë testin, si është bilanci vetëm për këtë javë? Do me thonë, në kjo javë, më brenda kësa jave kemi vetëm këto 4 raste që janë, 2 raste në fakt, që janë vetë izolim të punësuarët. 2 raste në vetë izolim. Brenda sa interval kohor janë infektuar këta persona? Brenda sa 3, 5, 6, 10 ditë? Do me thonë, këto që janë vetë izolim, ka kemi raste edhe prej jashtë, do me thonë, parët e tyre kanë dalë pozitive dhe për atë shkak ju ndetyrua të punësuarët tona të jenë të qëndrojnë në izolim shtetit. Kjo është pyetje e radhës, zonja Bakiu, kush i pari është infektuar këtu, të punësuarit apo fëmit? Kush ishte rasti i parë, do me thonë, fëmit apo të punësuarit? Rasti i parë ka ndodhur te të punësuarit. Këta persona të punësuar që janë infektuar me COVID-19, a janë infektuar brenda institucionit apo jashtë institucionit? Flasim për rastin e parë, ku e kanë gjithë infekcionin nga jashtë apo brenda institucionit? Rasti i parë ka qenë normal që ka qenë prej jashtë. Rasti i parë, mandej kolegja e grupit normal ka dalën pozitiv. Mandetin është lidhë se kolegja tjetër ka pas shembul një pinat të grup dhe kështu me ra. Që i bjetë se të faktikisht të punësorët, edukatorët, ma pas kanë përhapur virusin edhe të fëmit. Më tregoni se me sa persona tjerë kishin kontaktuar këta të punësum të infektuar dhe ju personalisht a kishit kontakt me ato? Unë personalisht nuk kam pasë, me thonë, atë kohë kontakt, pasit që në të gjitha objektet e tjera kam përgjecë, do me thonë. Kemi edhe motrën medicinale që është në mbikëqyrje për të gjitha, do me thonë, këto tash në këtë rast të pandemis. Mirë, po unë personalisht nuk kam pasur kontakt me jemi. Do erim, kemi qenë edhe jemi në rida dhe me të gjitha objektet e tjera, se bëjt fjalë për tjetër objekt, mirë po kontakt nuk kam pasur unë personalisht. A e dini pse ju pyet, sepse dhe ju, me në para 2-3-4 muajve, nëse nuk gaboj dhe ju e patët koronën, si e kalot ju këtë stuhi, të themi? Po, zgjati 2 javë, normal procedurat ato, nuk ishte edhe lejtë, mirë po fatmirësisht që atë, në atë kohë kur e kisha, dhe me thonë, unë ishim të gjithë të izoluar edhe nuk kam pas kontakt me njerës të tjerë,
Dhe kështu që... A bënd ju pisë për shemblë ku e morët ju infekcionin, brenda për jashtë institucionit, duke punuar si edukatore në atë kohë apo? Do me thonë, kjo ndodhi para disa muajve, edhe nuk isha shumë kontakt me njerëz në atë kohë, sepse situata ishte të vështirë, mendoje ishte alarmante në fillim, edhe në atë kohë e kisha dhunë. Mirë po, nuk kom has në njerëz që kanë qenë të sëmurë, ose prapë... Asë në familje nuk ishit koronë, asë këtu... Jo. Me ata njerëz që kam pas kontakt, do me thonë e vetë mja kom qenë unë që e kom kaluë. Në qëfar gjendje janë, shëndetësore janë, këto 4 personat të infektuar momentalisht? Keni informacione sigurisht? Po. Do me thonë me këto gjdo ditë kemi komunikim, dëgjohemi. Janë në gjendje të mirë shëndetësore. Në kurim shtëpijak? Po, në kurim shtëpijak. Janë në kurim shtëpijak. Edhe normal tash simptomët... A ishin asimptomatik? Jo, simptomatik ishin. Për sa dit ju e vërejtët, faktikisht të punësuarit rreth këtyre që janë diagnostifikuar me COVID-19, dhe të kanë vërejtë se kolegët të tyre kanë ndryshim? Do me thonë ato, se cili e vërejnë pikëspari prej vetës, do me thonën, edhe dyshimet e para që i ka pasën, se cili prej të punësuarve, do me thonën, u ka ndalë nga puna, nuk ka ardhen, edhe normal mjekja amë, e ka ullëzu shembol, a ka nevoj për të bërë testin, apo nuk ka nevoj. Edhe kështu që sa kanë filluar simptomët e para të themi, më ndihë është saktua dhe testimi. Pas e kur të testimet, pasat ditë është bërën testin e COVID-it këta të pulsun, përshka ju pyës sepse shumë qytetarë vazhdimisht ankohon se presin me nga se disa ditë për të bërë testin e COVID-it. Ju pyës masat ditë e bënën testin, ose ndoshta ju keni pas mjetë dhe keni dërguar ndoshta privatisht, pasi që bëhet fjalë për pak një punë e veprimtari më ndjeshme këtu, sepse kemi të bëjmë me fëmijë. Si e bënën testin ata, pas sa ditësh? Do me thonë, procedura e testit mune me thonë se ka qenë shpejt, ndoshta më brenda ose 2 ditëve. Mjekja amë, në basi që i ka vërej, do me thanë, në simptomat, në basi jënë shfaqën simptomat, më njëherë, normal, kam bërë terminin, edhe e kam bërë testin. Nuk asë gjatë procedura shumë. Ndoshta dhe në ka tjetra amë, pasi që të punoj në qerë, dhe ndoshta dhe ju ka ndimu pak, për më ndej nuk di që ka ta. E që procedura ka shku shpejt. Sinqerisht, a është vështirë të menagjohet kopështet, të menagjohen kopështet në këtë situatë në të cilën ndodhim i aktualisht? Po, normal së është e vështirë. Qëfar është më vështirë? Qëfar është më vështirë? Gjithë shkatë e fëmijët. Mirë po, tash në këtë kohë kemi shumë kufizime, dhe më thënë, si pas protokollit kemi shumë kufizime të fëmijët, të aktivitetet, të fëmijët dojnë ngrotësi, dojnë përqafime, dhe me thonë, mirë po emocionalisht, mirë po ne të gjitha këto, dhe me thonë, emocionet të fëmijeve, mundohemi maksimum që në përmjet lojrave kreative tja u shfaqim. A jeni gati të përballeni me valën e dytë të virusit korona që dita ditës është duke të reguar shifrat larta të bilanceve, se valen e parë dyqysh ishim matë kursyrë, dhe me thonë, nga pasi që të gjithë ishim në një karantim. Ju personalisht, si keni esë? Ne si institucion, dhe me thonë, në gjithdo dite vështrojmë situatën, përcilim situatën në vendin tonë, dhe mundohemi që maksimum të jemi të përgjegjshëm të jemi për shëndetin e pikë së pari, për shëndetin e fëmijeve, po ashtu edhe të punësuarve. A jeni gati për të përballur me valën e dytë, zonja Bakiu, virusit korona? Përderisa kemi kujdes maksimal, besoj që do të atë i kaloj me këtë situatë. A ka panik mes të punësuarve, prindërve, në lidhe me përhapjen e virusit korona në këtë, pasi që veçmo e përmendem se kemi 4 rastes? Ka panik, ekziston panika?
Ka panik? Nuk është nuk ka, dhe me thonën, panik, ka panik, është ai shqetësimi, dhe me thonë, si nga nga e prinderve, dhe me thonë, njëtojnë plotësisht, sepse prinderit në të, në këtë situatë, dhe me thonë, është janë në dilemë mes egzistencës dhe shëndetit të fëmijëve, që është një fakt. Edhe, mirë po, edhe për ne nuk është të le, dhe me thonë, edhe për ne nuk është të le të përballemi me kësi lloj situata, dita prej ditës presim se çka do të ndodhë, mirë po, me bashkëpunim me prindërit, deri më sot kemi arritur të tejkalojmë çdo gjë. A është situata nën kontroll? Po, situata është nën kontroll. Flas për kopshtin e Fidani, se është një nga, falni që ndërpres, një nga kopshtet më të mëdha të vendbanimet shqiptare. Po, do me thonë situatën e kemi në kontrol, puna me nagjohet shumë mirë deri më tani, kështu që... Hipotetikisht, zonja Bakiu, larkë qofë, nëse fillon ose vazhdon të përhapet virusi korona më masovi, kishtë të themi në këtë qerde, si do të menagjoni? Qëfar do boni? Do të mbyllni, do të filloni me, do shta minimumi e minimumit të fëmive. Këtu, a keni plan B? Kjo është pytja. Sigurisht se e keni diskutuar edhe me përfaqësuesit e institucioneve tjera, për shembull me të Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale. Më thonë, ne jemi për çdo ditë me kontakt me Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale. Çdo ditë kontaktojmë, çdo ditë japim evidencën se çka ndodh në kopshtet tona, në qerdhet tona dhe kemi bashkëpunim shumë të mirë, po ashtu kemi bashkëpunim edhe për aktivitetet e fëmijëve, se cilat aktivitete mund të realizojmë apo cilat aktivitete nuk mund të realizojmë e kështu me radhë. E tani kur jemi në këtë drejtim duke biseduar, më intereson për shembull në ato kontakte, çfarë ju thoni ju përfaqësuesve të Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale, çfarë ju thoni ju atyre, ata juve? Do të thonë, ne si institucioni ndjekim deklarata që jep ministresha zonja Jagoda Shapaska. A intereson dhe... ajo për kosht? Po, jemi në komunikim çdo ditë, do të thonë me edhe me ministreshën po ashtu dhe do të thonë puna tash për tash rrjedh normal. Mirë po... Deklarata zyrtare të Shakpanska ka qenë se jo me çdo kush do të mbahen të hapura qerdhet, po pas qaruar ku është vija e kuqe, por para se të ju pyes në lidhje me punën e mëtejshme të qerdheve, më intereson zonja Bakiu, si ka mundësi, nuk flas tani vetëm për Fidanin, por në përgjithësi, kur bën kontrolla të rrepta në hyrjet e daljet të qerdheve, si asnjëherë më parë. Kur kemi protokolle shëndetësore anti-Covid, që unë jam dëshmitar tani kur hyrëm këtu, kishte kalum një kontrol të tërë, të themi, nga, për mos me kriju se shkaktu probleme tjera shtes, si ka mundësi të rezultom të kemi kaq të infektuar brenda dy javëve, si që tha Shakpanska? Si ka ndodhur, si ka mundësi? Besoj që në këtë përgjigje nuk mund të... Në këtë pytje nuk mund të përgjigjem, shkak se nuk jam unë adekuate. Jo, ideja është se të gjitha qerdhet, të gjitha kopështet bën kontrollim. Ne punën tonë e bëjmë, do me thonë, ne maksimalisht e menagjojmë situatën si për nga ana e pastërtisë, do me thonë, gjithë shka që është nga ana jo, ne e bëjmë. Nuk është problem. Edhe çdo herë kemi bëu, jo vetëm se tash se është pandemia, do të thonë që erdhët kanë qenë ndryshe. Tani janë më të rrepta, po. Po mirë, po tani janë më të rrepta kontrolla, dezinfektimet e kështu me radhë. Sepse dim pse ju pyeta, sepse fare nuk janë nënçmuar se këto shifrat 55 të putësuar të infektuar. A ishte Fidani pjesë e skriningut që bën në fund të muajit maj, nëse nuk gaboj? Do me thonë, ne ishim në listë, kishim termin të caktuar, mirë po pas një kove, terminin na u shty, dhe mandej, kur u rrit numri i të infektuarve, do me thonë, na undale dhe nuk e bëm screeningun asë. Asë një testim nuk është bërë të punësuar? Jo. A e din zonja Shakpanska për këtë pjesë? Do me thonë, nuk është vetëm se të ne janë dalë, po janë dalë në të gjitha institucionet. Ama në disa qerde, në gjitha kopshte ka fillu, është realizuar screeningu? është realizuar në disa kopshte, mirë po prapë, mendoj se pra asaj nuk ka pas dobi se kanë dejte dhe të mbyllur qerdet në basa asaj edhe 6 muje, qëfar efekti
Pikërisht këtu, sa do ishte efektiv, edhe sikur të realizoheshte për shembull screeningu në muajin maj, sa do ishte çfarë efekti do të kishte dhënë në praktik kur qerdhet u hapën shtator? Po, unë mendoj se nuk ishte me pas efekt, në qoftë se ishte bërë sikur herën e parë, se që ka disa institucione që e kanë bërë, nuk ishte me pas efekt. A mendoni se duhet të kishte screening para fillimit të hapjes qerdheve? Duheshte të testohen të punësuarit personalisht ju, që të paktën nëse nuk mundeshim me zhduk fare këto rastet pozitive, të paktën të paksoheshin. Ju personalisht farë mendoni? Si pas numri, do me tha numri të punësuarve, besoj që nuk ka pas nevoj. Nuk ka pas nevoj, sepse numri ka qenë shumë i madhi të punësuarve, më ndej thash a efekti ka qenë 72 o 74 orë si... Jo, flasë një aftë pakten, para fillimit të punës të qerdheve, të kishim bërë një farë testimi COVID punësuarve. Nuk do të ishte keq? Nuk do të ishte keq, mirë po, kjo është gjendja. Tani, do t'ju pyesi edhe në lidhje me atë pjesën tjetër, dhe me thonë, para me ndoni se sa trishtim do t'ishte për prindërit, nuk theme dhe për juve, si drejtuosit të këti institucioni, se kur prindërit të mësojnë se në institucionin ku kalën fëmijit të përkujdesen për fëmijit, është përhapur virusin. Si reagun prindërit? Trishtimi madhë ishte? Është normal që është trishtim, të them, mirë po, ne po mundohemi, thashtë dhe më herët, maksimum që të shkojmë si pas protokollit, do me thonën, pa, të shkojmë si pas protokollit dhe në bashkëpunim prindërit e kanë të vështire, që i ka dhe më herët, do me thonë, se bëhet fjalë për ose për shëndetin e fëmijeve, ose për ekzistencën. Më intereson si reagojnë ata? Kur marrin vesh? Pas kemi shumë bashkëpunim të mirë me prindërit. Më thonë, është një gjë që është aktuale në vendin tonë, edhe nuk kemi pas në mbarbotën, nuk kemi pas në reagime nga ana e prindërve. Shumë shkurt, zonja Bakiu, krahasuar me vitet e kaluara, si qëndrojmë me punën, me interesimin, krahasuar me vitet e kaluara, ka ulje ose rritje të numrit të fëmijëve që përkujdesen tani? Interesim ka pas, interesim ka pasën shumë për tani, edhe pse numri para pandemis dhe tash në pandemi është i përgjysmuar, numri është i përgjysmuar, mirë po interesim ka pasën. Në shtator, dhe me thonë, kemi regjistruar 405 fëmi në shtator, prej të cilëve kopshti jonë ka kapacitet prej 585 fëmijeve. Që i bjetë 82% është me kapacitet? Po. Kjo është për shkak të për protokolli që parashë? Kufizime këshu me grupe? Kufizimeve të grupeve, mirë po, mandej, prezent janë 350 fëmi. Dikun 350... Në 5 objektet e fidanit? Në 5 objektet e fidanit. Me thonë, gjithë gjithë që flasë për 5 objektet e fidanit. A sa është numri i të punësuarve, të edukatorve, në përgjithsi? Kapacitetin e kemë prej 145 të punësuar. Zënja Bakiu, a ka ardhur koha për të mbyllur qerdhe si pas jush? Shumë si qërishë fis, situata as pak nuk është e lakmushme, jashtë kemi për gjithdo ditë për mi 650, veç më përhape këtu 4-5-6, në total dhe në këto momente kemi 55, ju përnëni nëse nuk ka bëj 15 vites në këtë institucion, faktikisht si edukatore, tani si drejtoreshe, sigurisht se e dini më mirë se une, se a ka ardhur koha për të mbilur, a jo? Unë mendoj se jo. Dherin ku i ki vijat e kuqe? Në fakt, si pas kapaciteti, do me thonë, që ne si institucion me kapacitet prej 140 të punësuar edhe prej asaj që vetëm 4 i kemi pozitiv, mendoj se do të përbalemi edhe me këtë si dhe besoj që do të kalojmë edhe. Mendoni se gjithë dimri do të kalojni në këtë gjendje? Parashikimi, ndoshtë është... Jo, situata është e tilë që sot për nesër nuk dihet. Mirë po, po shpresojmë. Nëse meret vendim në ministri, bëllët. Normal.
nëse ju kuptova mirë, deri në këto momente mund t'ja dilni në qoshtë. Të flasim pak për protokollin shëndetësor që e përmendëm pak më herët. A keni përcaktuar përgjegjës për në këtë qerdhe që kujdeset për zbatimin e përpik të protokolleve dhe çfarë punë bën ai? Më thonë të gjithë të punësuarit janë të punësuarit janë të obliguara për të mbajnë, domethënë të shkojnë sipas rregullave të zbatojnë protokolin, po. Mirë po, kemi edhe motër kryesore, motër medicinale të themi. Ajo që ishte në derë? Të dera kryesore? Jo, jo. Mirë po... Qërë bënë ajo? Ajo është në mbikëqyrje të gjitha objekteve tjera, mirët me raste, do me thënën, me gjithdo gjë që është rrëtë... Motër medicinale kanë qenë edhe majhere, da po? Pa. Tani vetëm ndoshta kanë marrë direktiva, ndryshime tjera për të përcjellur. Do me thonë, është në komunikim me qendrën për shëndet publik, po, është në komunikim për çdo ditë me ata, do me thonë, është në mbikëqyrjet e të gjitha objekteve, e kështu me radhë. A përgjegjës si këtu në hyrje të kopshtit, çfar saktësisht bën? Man temperaturën? Po, po. Ma temperaturën për njerës që hymë brenda, do me thonë. Ato të huajt veshën komplet si ne tani që kemë? Po, po, do me thonë, shkujmë si pas protokollit, ma temperatura, dezinfektojnë duar dhe hymë brenda. Ndërsa për të fëmije, temperaturën e masin vetë edukatorët, e grupit. Nga përvoja diri të njëshme, dy mujore që funksionojni me masat, me protokollin anti-Covid, a mund të në tregoni se qëfar din, qëfar kam sufmije, qëka është distancë dhe protokolle? Tem të drejten, në fillim pak sa e kishmi të vështirë se si do t'ja dalim, mirë po, fëmijet kanë ardhë aqë të pregaditur, sa që nuk kemi besuar edhe vetë, edhe pse ndoshta kjo situatë, tem 8 muaj e sa është në mesin tonë kjo pandemi, fëmijët ishin të vetëdijshëm se si mbajnë maskat. Nuk e kishin vështirë? Aspak. Për të përshtatur? Aspak. Do të thonë ishin në dieni për dezinfektuesat, për mbajtjen e higjienës personale, për gjithçka, do të thonë çka ka të bëjë me shëndetin. Nëse nuk gaboj, protokolli parashet një numër të kufizuar të fëmijëve në një grup. Sa është ky numër? Numri në fillim kemi pas tjetër protokoll, me thonë grupët e vogla kanë qenë deri me 6 fëmi, dërsa grupët e mdhaja deri me 15 fëmi. Tani si kemi këtu, po varët? Tani kemi vetëm të grupët e vogla, dhe me thonë është ështu numri 12 fëmi. E pse? Po shkak të interesimit të malë me sigurit fëmijëve për kopshte, edhe shkak asaj se kishmi kushte, edhe kështu që vendosën ministria. Kur thoni, zënja Bakio, kushte, me ndoni për hapsirat, ku janë? Po, edhe hapsira, po. Edhe hapsira kishim, kemi hapë edhe në fillim, do me thonë, edhe grupe të rje, pasi që me të vërtet ishte dalimi, ne para pandemijës kemi regjistruar dikund 900 fëmi, 1000 diçka 900 fëmi kemi të regullt. Po, më shkaktojmë probleme shtes në lidhe me përhapjen e virusit me 12 fëmi në grup, kjo është idea? Apo? Aty nuk mund të them asgjë. Zonja Bakiu, me qënëse thatë se protokollit parashen një numër të kufizuar të fëmijëve, ndryshimi qershafeve dyherë në ditë më korrigjoni, se ndoshte ju më mirë i dini këtë punë, dhe dezinfektimi hapsirave për çdo 2 orë. Kemi të sinqertë, a keni ju mundësi hapsir për të zbatuar gjitha këto rregulla për pikë? Të gjitha këto i zbatojmë për pikë për çdo ditë. Çdo 2 orë? Çdo 2 orë. Çdo 2 orë bëhet dezinfektimi i klasave, qarshafe, se cili fëmi do me thonën ka nga 2 qarshafa, thash edhe me qësë, thash edhe numri është i përgjysmuar prej maheret, prej para pandemijës. Çdo gjë do me thonën të gjitha kushtet i plotësojmë lidhur me protokollin. Nuk arritat... Ta kuptoj një pjesë që përgatita, a duhet të kishte subvencion e shtesë për kujdesën e fëmijëve, a shtëpiake, ashtu si që kërkoj partia opozitare, por nuk arrita të kontaktoj se qëfar për kujdesë, qëfar subvencion e për shtëpije. Mos jeni njoftuar ju në këtë drejtim për qëfar fëmijë? Ja, ja, nuk kam informacion. A ka dikundi në botë për kujdesë, në rastet të tila, për shumë që për kujdesën e për shtëpi, fëmijët? Ende nuk kemi ashtu ndonjë informatë.
A druani se në javët në vazhdim mund të përhapet virusi korona edhe më shumë në këtë qardha, ose në qardhet përgjithësi? Shumë sinqerisht ju pyes. Sinqerisht ju them, situata është e tillë që sot për nesër nuk dihet se çka do të ndodhë, por të shpresojmë se do të vazhdoj kështu si është. Zonja Bakiu, para lemron gati 2-3 javë testet të lira të shpejta që mund të bën në hyrje të çdo institucioni, nuk e di tani se kush do t'i transportohet te qendra e si do zhvillohet, nuk ka shumë informacione, po më intereson mendimi juaj në këtë rast, domethënë për këto teste. A mendoni se këto teste, nëse e kishit ju këtu për shembull, do ndihmojnë shumë për menaxhimin e mëtejshëm të këtij institucioni? Testi do të thonë për shembull në hyrje si bënë dizajn. Po është screeningu është në ingerencat e qendrës për shëndet publik dhe besoj që nëse është nevoja prap, nëse është nevoja që të bëhen për të gjitha objektet, të gjitha kopshtet screeningu të përsëritet, atëherë besoj se prap do ta marrin përsi për qendra për shëndet publik. Mirë po, jeni të mendimi se në qovë se kishit ju teste këtu për shemë, dhe keni motra medicinare, në qovë se kishit mundësi teste, të bëjnë ato teste të shpejta, nuk e ti cilat janë, dhe si të zhvillohet, do ishte mirë këtu në hyrë, të, për shemë, si ne tani që erdhë me ekipën tonë. Po. Mendoni se do të parandalojështë hapë për hapje? Po, gjithë shka, do me thonë, qka është për të mirën e fëmijëve, normal se edhe kjo besoj që do të ishte mirë, po tash se sa do të realizohen. Shofmi si pas situatës. I përmendet pak më parë edhe problemet, faktikisht. Sigurisht që si shumë institucionet tjere edhe ju përballeni me shumë probleme. Cilat janë problemet? Në fillim të vitit, dhe me thënë, kishmi problem pranimin e fëmijëve, pasi që si pas protokollit, se cila grup, të them, duhesht të ketë pranimin e fëmijëve në prej 10 deri në 15 minuta ko hapësirë. Edhe për atë shkak aty, sepse faktikisht ne i kushtëzojshmi prindëri që ata të shkojnë në punë, mirë po të fëmijët i sjellin jo ata kur kanë nevojë, mirë po ne kur e kemi orarin e pranimit të fëmijëve. Mirë po në bashkëpunim me prindërit kemi has në bashkëpunim të mirë, edhe kështu që tash për tash nuk kemi probleme diçka jashtë. Sa prej fëmijëve të regjistruar për këtë vit të themi, e shfrytëzon realisht vinë e përdorin vendin këtu të fëmijëve? A ka këtë përdorime? Për shembull regjistrojnë fëmijën edhe nuk... Kemi edhe si raste, do me thonë, kemi edhe si raste që kanë regjistru fëmi, mirë po ne kemi marrë në kontakt të gjithë prindërit që kanë regjistru, mirë po normal se cili prind tash dikush ndoshta edhe nga frika nuk e ka sjell. Mirë po vendi është rrujt. Dhe tash... Po nuk është drejt për atyre të cilët për shembull kanë nevoja, nuk mundën të... Nuk është drejt, dhe me thonë normal. Dhe javën e kaluar dhe me thonë vendosëm që të gjithë ata fëmi që nuk e vizitojnë qerdën kopshtin tonë, të ju lirohet vendi atyre që janë. A kemi numra sa janë? Sa është numri atyre që? Numrat levizin, regjistrim, por tash për momentin aktual janë diku në 350 fëmi. Para se të përgatis këtë intervjis, disa prej prindërve më thanë që t'ju pyes në lidhje hipotetikisht nëse sërish këthen masat e vjetra qeveritare, prindërve të punësuar, a do t'i nevojitët vërtetim të ri, për shembul, për të justifikuar të puna, apo do vlenë vërtetimet e vjetra që maherët në fillim të pandemis u a keni dhanë? Po, për këto vërtetime, do me thënë, edhe atëherë kër i kemi dhënë, ne nuk kemi vendosë për vërtetimet, mirë po Ministria e Punës dhe Politikës Sociale. Po, nëse është nevoja, do me thënë, që të japim, ne prapë do t'jemi në shërbim të prindërve dhe do t'i japim vërtetimet. Në varet prej situatës si do të rjetë. Unë ka që pytje pata, nëse keni diçka për të shtuare që nuk ju kam pytur, ndoshta urdhëroni zonjën për kjo. Faleminderit shumë, vetëm ju përshëndes. Ishte kënaqësia që isha musafire juaja. Përshëndes, një falënderim të veçanderit të gjithë të punësuarat që po japin maksimumin për shëndetin e fëmijëve, po ashtu përshëndes edhe prindërit që jemi në bashkëpunim e si për çdo ditë me ta.
Faleminderit që ishit pjesë në intervistën e javës në TV Modi. Faleminderit. Të nderuar të lëshikus, ne këto e përmbyllëm intervistën e javës. Faleminderit që në ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.